le të drejta, se ai kampi edhe mund të mbyllet më. Si çhapet edhe edhe mbyllet, patjetër. Patjetër ka fluks edhe mbyllet. Ka gjykata, ka gjykata europiane që prevalojnë mbi gjykatat e kushtit, gjykatat e kushtit edhe italiane, edhe shqiptare. Nëse do bëhet konflikt. Kështu që prandaj po themi që nëse do bëhet e gjithë ndjeshmëria e këtij lajmi dhe e gjithë vëmendja që merret nga ky lajm është vetëm sot ose mund të jetë 3 ditë në vazhdim. Sepse është hera e parë që pëndohet. Edhe kur vjen ja me numri më të madh që do jetë dëshmëria sot është ose çudia sot është që pse erdhën vetëm 16 veta. Po kjo është reklama perfekte që Meloni do të transmetohet në gjithë Afrikën. Mos thoshte unë shoh media në italiane e kanë bërë top Melonin gjithandej. Nuk ka rëndësi se si e bën mediat italiane. Për atë e rëndësishme është që të demotivojë të gjithë njerëzit që duhet të hyjnë në Bashkimin Evropian. Po. Me rrugën nga Italia, sepse të jemi të sinqert, Italia e ka përballuar e vet me gjithë çështjen e emigracionit e madhe të emigrimit palishëm. Vende si Franca, Gjermania kanë lënë vetëm në betejë. Absolutisht. Edhe kjo është një dramë e madhe 10 vjeçare që vazhdon me Italinë. Po. Edhe kjo duhet të jemi të sinqert në këtë pjesë. Po kjo nuk është çështja jonë, nuk na pavarësisht se ne kemi një afiliacion shumë të madh me Italinë, por prapë është çështja e Italisë. Edhe Meloni si një e djathtë konservatore, edhe një kryeministër e cila nuk ka frikë që të marrë masa, siç është edhe Salvini, i cili po veten e përgjigje për dekurajimin që i bën të zbarkimeve të palishme. Po. Vlersoj që nuk ka kosto. Sado që të jetë kosto, prapë ja vlen demotivimi. Avokat, në kushtet aktuale, cila ose cili organ gjyqësor mund ta pezullonte punën e kampit? Ose një nga personat aty për shembull. Po, një nga këta emigrant, po. Emigrantët që kanë ardhur. Po, se ata do marrin avokat. Me asistent ose për shembull, një shoqat në Itali e bën konflikt në gjykatën evropiane drejtë njëri, nëse legjitimohet për ta ngritur si problem, nëse është një nga ato organizatat që kanë drejt në duke shfrytzuar çfarë? Duke shfrytzuar çfarë? Ose ku do të ishte çfarë do kërkoj? Ja pikërisht këtë po them. Çfarë do kërkoj ky që do të individëve të drejtave të njerëzit? Ky grup i drejtave të njerëzit çfarë do të kërkojë te gjykata evropiane për të mbyllur kampin? Për trajtimin e këtyre në mënyrë shënjërzore të gjitha meradat. Po. Domethënë është diskutim që mund ta ngrenë ata. Unë po them çka kemi ngritur ne në gjykatën kushtetuese. Po. Për shembull në kërkesat që bëmë ne si Parti Demokratike kur unë kur ishit atëherë patjetër që edhe e trajtuam pavarësisht se nuk u mor në shqyrtim nga gjykata kushtetuese, ne ngritëm probleme shumë të mëdha në lidhje me faktin e kompetencës lëndore dhe territoriale të faktit të zbatimit të lirit italian. Po. Tani o kemi çeduar territor, po. Që e kemi edhe në Italisë, se duhet të kuptosh që brenda atyre qendrave është territori italian. Po. Është shteti italian, ligjet e shtetit italian, janë çdo vendimarrje është shteti italian aty. Po vetëm kushte, vetëm në dy raste mund të çdosh territor, kur i jep ambasadë me konventën e Vjerës. Po. Vetëm ai është rasti. Pra për ju është shkelje e ligjeve shqiptare këtu apo çfarë? Ky rast është me vendim Këshillit të Ministrave. Po. Minimalisht duhet me vendim të parlamentit një herë. Po. Se si i jep ti territor? Pavarësisht se është për kot me një afat përkohshëm, po prap çdim territori. Po? Se nuk mundet që në territorin e Republikës Shqipërisë të zbatoj të ketë efekt një ligj i një shteti të huaj. Po. Edhe fakti tjetër është pra për ju shke...